Punimet në njërën nga arteriet kryesore të Tiranës, si që është rruga Elbasanit, do të përfundojnë brënda vjeshtës. Këtë premtim, Kryebashkia ku Erjon Veliaj e bëri gjatë inspektimit të punimeve në këtë zonë. Vërtet është gush, vërtet është vap, po ta që me Florin, me Vasilikën, me gjithë kolegët e tjerë kemi qenë fushat dhe kemi premtuar që ka drikër qiku do bëj këtë vit, shu që nuk ka shansë mos bëhet këtë vit, shu që besoj deri nga tetor nëntori do kemi mbaruar pra para se të vinë shirat. Është një lagje e ndërmjetme, pra midis rrugës Elbasanit që është një aks kryesor dhe qytetit studentit. Punimet sipas kryebashkiakut Veliaj janë në të njëjtat standarde cilësore si edhe në zonat e tjera. Më vjen mirë që është aplikuar njëti standard si në qendër Tiranës. Do të thotë me ndriçimlet, me kanalizimet, me gjithë kabllat që do shkojnë në tokë dhe gjithë Spider-Man-i që sipër do të ketë mundësi të shkojnë për kanalizime. Është një ditë e mirë për Tiranën. Ndërkohë kryebashkiaku Veliaj u bëri apel prindërve që të regjistrojnë fëmijët në shkollat më të afërta në mënyrë që të shmangen ndëndjet.